Por kush është Minera Beragozhës, e cila përveç nxjerrjes së hekurit, po nxjerr edhe viktima nga tunelet e saj? Minera Beragozhës ka funksionuar për shumë dekadash për nxjerrjen e qymyrkurit. Ajo sot ndodhet në një situatë skandaloze. Kjo minier ka më shumë se 20 vite që është mbyllur, e pavarësisht këtij fakti, galeritë e dikurshme janë shfrytëzuar gjatë gjithë kohës nga banorët e zonës për të nxjerr nga thellësia e tokës shina apo pjesë vagonësh si dhe materiale të tjera për hekuri dhe më pas i shesin ato për skrap. Me sa duket përballë varfërisë të iskajshme, banorët harrojnë edhe rreziqet me të cilat përballen çdo ditë, përballë luftës për ekzistencë dhe një kafshat buk. Si vetëm i burim mbijetese Minera e Beragozhës nuk njeh mëshirë duke shkaktuar tragjedi si kjo e ditës së sotme ku pesë të rinj të afër me njëri tjetrin gjetën vdekjen në përpjekje për të nxjerrë ca kilogram hekur. Amortizimi i kësaj miniere dhe minerave të tjera të zonës është kthyer në një varr të hapur për njerëzit e varfër, të cilët përpiqen të nxjerrin bukën e gojës në thellësinë e tokës.